Mes kundërshtive të shumta, Këshilli i Lartë Gjyqësor, Këshilli i Lartë i Prokurorisë dhe Ministria e Drejtësisë janë dakordsuar për hartën e re gjyqësore, duke vendosur mbylljen e 10 gjykatave. Harta e re gjyqësore parashikon 12 gjykata të shkallës së parë të jurisdiksionit të përgjithshëm, vetëm një gjykatë apeli për jurisdiksionin e përgjithshëm dhe atë administrative. Reforma parashikon 2 gjykata të shkallës së parë administrative nga 6 që ishin gjithsej. Me hartën e re, numri i gjykatave në funksion është 15 nga 36 që janë aktualisht. Kryetaria e Këshillit të Lartë Gjyqësor, Naureda Llagami, deklaroi se kjo hartë e re ka si qëllim të reduktojë numrin e gjykatave dhe të rrisë cilësinë e tyre. Nëse i referohemi ngarkesës së gjyqtarëve për gjykatat në këtë vit, mund të themi që kemi shkuar në një mesatare rreth 640 çështje për gjyqtar. Nuk është akses gjykata në çdo lagje. Fitoria e të gjithëve është që si gjykata dhe sistemi i ekzekutimit vendimeve gjyqësore të përdoret si mjet i fundit. Prandaj, koncepti ynë është më pak gjykata, më shumë cilësi. Pavarësisht numrit të lartë të dosjeve dhe rrezikut që kjo ndarje e re do të zvarrisë trajtimin e çështjeve gjyqësore, Ministri i Drejtësisë Ulsi Manja shprehu bindjen se kjo hartë do të afrojë gjykatat me njerëzit. Pavarësisht se selia e gjykatës mund zhvendoset, Këshilli i Lartë Gjyqësor do duhet që të kujdeset që në godinat ekzistuese të gjykatave të ruaj një sportel për të gjithë qytetarët, ku mund të paraqesin kërkesë paditë apo kërkesat e ndryshme, që ky propozim është balancimi më i mirë i tre objektivave: afërsisë gjykatës me individin, përdorimit me efektshmëri të burimeve publike, si dhe rritjen e cilësisë dhe përshtatshmërisë së shërbimeve të ofruara për qytetarët. Harta e re gjyqësore parashikon shkrirjen e 10 gjykatave të shkallës së parë: Tropoja, Puka, Mati, Kruja, Kavaja, Lushnja, Përmeti, Saranda, Pogradeci dhe Kurbini. Sipas këtij projekti do të shkrihet gjykata e apelit në Korçë, Durrës, Gjirokastër, Vlorë dhe Shkodër.